Një foto e lashtë e një mace gjigante është zbuluar në shkretëtirën peruane. Zbulimi 2000 vjeçar u bë midis linjave Nazca, një vendi trashëgimisë botërore të UNESCO. Imazhet e njohura si gjeoglif parbahen nga rreth 300 figura duke përfshirë krijesa dhe bimë që u gërveshtën në rrethat e shkretëtirës. Nëse të pëlqejnë gjërat e mistershme në botë, subscribe kanalin Pika Informime që të postoj çdo ditë video të tilla. Gjeoglifi antik është 37 metra e gjatë. Kishte mbetur e paprekur për 2000 vjet në një kodër pranë autostradës panamerikane që shtrihej nga Alaska në Argentinë. Macja u zbulua gjatë punës ndërtimore për të përmirësuar hyrjen në një platformë, u tha gazetarve arkeologu Johnny Isla. Macja i shtohet një varg vizatimisht të gjetur në këtë rajon gjatë shekullit të kaluar, duke përfshirë një zak, një majmon dhe një pelikan. Zbulimi i kësaj mace u bë gjatë punës së mirëmbajtjes në një pikë të pavarshme për vizitorët, që tani më është një destinacion turistik popullor. Ministria e Kulturës së Perus u shpreh. Fotoja ishte mezi e dukshme dhe ishte gati të zhdukej, sepse ndodhet në një shpat mjaft të pjerrët që është e prirur për efektet e erozionit natyror. Ai shtoi se vizatimi i madh është pastruar gjatë javës së kaluar. Disa video do t'i postoj të gjata, por disa do t'jenë të shkurta. Qëllimi është të sjellë informacione të pasura vetëm për ju. Prandaj, bëni like këtë video, më motivoni që të punoj edhe më shumë.